Arzu nafot me lan babën dhe nanën vetëm dhuntët me dalën banes time me gruan. Ti ki hak dhe nanës edhe babës. Çka bën ti, punë e jotja, ki hak ndaj nanës e babës. Në veçanti nëse nana dhe baba nuk kanë djalë tjetër. Apo kanë, për s'ka kush i kësyr, ata jenë jashtë, kanë të lashët veta, ku dijone, nanën e babën nuk bën me lanë me hjekë. Çka bën ti pun për ty është ajo. A del një banes nga tyne, e të shkan për ditë i këqyrë. Apo del më larë, por të shkan sabahën, shkan drejke, shkan akshom. A ja pagun një shërptore aty në mjë këqyrë, ata menet me pregadit ushqimin e tjere tjere, ati prapë shkan për ditë. Aja është punë e jotja. Më rëndësi është ti ki hak ndaj prinderve tu. Hakke. Te edhe ndaj gruske, hak ndaj prinderve ke hak. Po.